cilido që do të tentojë të kultivojë lëndë narkotike do të përballet me sanksionet e rënda ligjore. Kjo është bërë ditur nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili ka deklaruar se së bashku me partnerët ndërkombëtar kanë bërë gati planin e veprimit punën kultivimit të kësaj lënde. Jemi në fazën e reformimit të gjithë sistemit dhe mekanizmave sankcionues lidhur me kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Jemi duke studiuar me partnerët ndërkombëtar, kemi një plan veprimi strategjik në luftën kundër trafikut drogës, të cilën e kemi hartuar me partnerët ndërkombëtar dhe po e zbatojmë, kemi filluar nga zbatimi, gjithçka keni parë gjatë kësaj kohe është pjesë e planit dhe jemi mjaft vendosur për të parandaluar kultivimin dhe për të luftuar trafikimin e lëndëve narkotike. Këtë deklaratë numri 1 i Ministrisë së Brendshme bëri gjatë zgjasimit medike të rreth 1.7 tonëve lëndë narkotike e kapur trafikantëve për të cilët gjykata kishte urdhëruar sekuestrimin dhe më pas zgjasimin. Kjo procedurë u kryer në praninë të disa ambasadorëve të akredituar në vendin tonë. Përfaqësuesi i BE-s Klav Rambolt tha se lufta ndaj trafikut të drogës do të ndikojë në vendimin për marrjen e statusit kandidat. Lufta kundër trafikut të drogës është një sfidë për Shqipërinë. Do të jetë dhe një faktor kyç dhe për BE-n dhe të gjitha shtetet anëtare që do të ndikojnë edhe në vendimin e muajit qershor. Jemi të vendosur të mbështesim Shqipërinë në luftën ndaj krimit, përfshirë edhe drogën. Çdo ditë ne kemi ndjekur aksionin e policisë ndaj dhe jemi këtu për ta ndjekur atë drejtë për drejtë. Rasti Divjakës nuk duhet politizuar, duhet një hetim më i gjerë. Mësohet se droga e zgjesuar i përket 55 vendimeve të gjykatave, sipas për llogaritjeve, nëse kjo sasi do të ishte përfunduar në treg, do të kishte një vlerë prej 3 milionë eurosh.